hiç pa interes. Ne jemi të sigur se zëri dhe emri ti do ju kthej shumë vite pas. Do ju zëj kujtime kur të gjithë të gjonin dhe kërsenin bashk me të e performancat e ti dinamike në skenën e Top Fest 3 me Extravagante. Ti, extravagante ti, pasha më sharmante ti. E kush nuk e mban mend energjinë e tij përballë kamerave e dritave, që aso kohë i ngjasonte me shkëlqimin e Amerikës e që i solli një bum të madh suksesi. Berkan Beka, djali me babain turk dhe nënën shqiptare, që në skenë videoklipe solli anën më moderne të Ballkanit. Dhe Kriza është një nga pasaportat e Berkanit, pas identifikimi për mes singujve dhe tekstit të kësaj këngë është thuaj se i me një hershëm. Me gjitha të, Berkani është koshient e fort mirë i sigurt se të dashurojnë në Top Fest 4 e ktheu në djalin më të dashur të vajzave, sepse çdo fjalë e tekstit goditi tek të gjithë ata që e dëgjuan. Çfarë ka mbetur nga Berkani atyre viteve? Energjia, vullneti apo performancat identifikuese? Çfarë ndodhi me Bekën, e cili krejt papritur u largua nga skena dhe shkëlqimi i kamerave? E çfarë e ka rikthyer? Berkan Beka, djali nga Shkupi me sytë shkruar dhe tipare tërheqëse, sot baba i një vajze, mes shumë emocionesh dhe një projekti të ri dedikuar shokut të tij më të mirë të cilin e humbi, babait. Jetu mungu. Rikthehet në ekranin e Top Channel pas kaq shumë vitesh. Për më shumë nga Shkupi i Maqedonis, Berkan Beka. Me Berkanin jemi tani përmes Skype-it. S'ka ndryshuar asgjë nga viti 2005. Ju Top Channel me të vërtet jeni një Amerik, një MTV Awards, një nuk e di çfarë të them. Ka 15-16 vite që bëj intervista, po është hera e parë që më dridhët buza tani. Shumë faleminderit. Ah, Berkan, mirëmbrëma, je shumë i mirë, kënaqësi që jemi së bashku mbas kaq kohësh dhe sigurisht besnik i Top Channel. Kënaqësi që jemi tani së bashku. Na kishte marr malli. Jo më shumë se u. Domethënë, unë me të vërtet që thonë çanë zemrat që prap të atakoj atë vend, atë frym, atë emocion, qatë them, nuk mi aftojnë orët, do më thënë të shpjegoj këtë gjë, pra ndaj, po heshtë edhe vetëm po thëmë, po. Po, si Amerikë, e kishe këtë cilësimi, si në Amerikë duke ndërsa ishe në ekranin e Top Channel, apo në të gjitha këto stage-et, skenat që ofronë. Ndërko, ama u tërhoqë, qëfar ndodhi, e shijove, suksesi, arrite, famën, por pap një moment u të rojshë, që ndodhi? Ta them drejten, thash,
ta bëj një prof se si do reagojnë fansat dhe publiku, po hup pa unë. E pas që ka shumë reagime, pas do kthehem. Okej, po kthehem. Por jo me energji, jo me ritme, por me një balad. Me një balad ku të shohim që qan. Unë gjatë kohës domethënë kam bërë edhe dy videoklipe, sidomos njëna quhet Lula, ajo ishte diçka mirë, mm-hmm. Po ishte me një periudhë kur nuk e kisha dinamikën vetë që ta bëj, tani po e bëj. Domethënë kjo ishte fuqia e shokut tim më të mirë, domethënë babait tim, prindit tim që ndoshta ai më sjelli fat që bërëm diçka shumë bukur, po me një mesazh që domethënë nuk mbaron gjithçka këtu. Është vetëm një hey, I'm come back, por tjetra që do vje do e diçka në atë studio të mrekullueshëm ku po ndëroj që të jemë së më shpejt brenda aty. edhe unë. Që ta promovoj mënyrën më të bukur. Edhe unë me zish po të presë, por mall është një dedikim. Diçka që nuk hiqet nga shpirti asë njerë. Do me thonë gjitha mund t'i fshik njëri ju, po kjo fatkesisht që mall ka që dika që mësë mund t'akosh, ka mall që do t'atakosh prapë. Malli është mall, do me thonë nuk është diçka që e kje aty, është pak e tharët, po s'ka lidhje, shpresoj që gjitha mallet do me thonë në fund bashkan gjitën, do me thonë arrit qëllimin që ai mall të vdes dhe të bët diçka me një përfundim të bukur. Mm-hmm. Por the, ama e humba babain, por fitova një marrëdhënie tjetër, ma shpjego pak të. Sigurisht që do me thonë, nuk do me thonë që do me thonë, tërherë do me thonë, ta themu në më dridhët buzat, ta që i më të kishë kuptoha. U ktheva në moshën në nëmdhjet, kur Ledioni më tha, kush është ki djali i vogël, edhe nuk e ka marrua të kjate. Tani ki djali i vogël është një baba. Akoma më thojnë vogël edhe më konvenon kjo, do me thonë, kanë kalu shumë vite. Që ishte pyetja dhe njerë më falë. Ja, po thosha, një këngë dedikuar humbjes që ti ke patur, por nga ana tjetër, kur kemi folur më tregove që e humba këtë, pata një humbje të thellë, por pata edhe një marrëdhënie të re, pra një jetë të re pastaj në jetën time. Po, e kisha një frikë të vogël, mendoja se do e keq kupton publiku momentin që do me thonë, e mendojnë se une këtë e kam publiku, do me thonë e kam bë, për arsye që do me thonë për biznes, asë njëherë. Po, pasi jam artist, jam këngëtar, do me thonë e kisha plan që atë që ndjenjë da i ti malin që e thuat ju më erët, do me thonë ta shprek me videoklip, apo jo, sepse kam zërin që këndoj, dhe disha marë sepse babaj ka qenë një fani muzikës, do më thonë, jashtë zakonishëm i madhë. Kështu që deshta një falemderin të fundit të them në përmjet, do më thonë, televizioneve, YouTube, gjitha këto, me një këngë, po ma atë fuqin besoj që fitova tani edhe një vizion të dytë të karierës time. Mm. Një hap të dytë, të cilën nuk do të ndalë më. Mm-hmm. Ndërko, jeta jote si baba? Na trego pak. Jeta ime si baba, kohën e fundit nuk për shioj këtë shumë, sepse vi pak për shkak që, po, natën flej me gocë, nuk ka problem mirë, po gjatë ditës po kam shumë obligime, jam i zënë edhe si aktor për disa plane që i kam, po edhe me muzikë që ulem çdo ditë, do me thonë punoj nga 10-15 orë, do me thonë dhe i sa ta kërkojat projektin, sepse nuk është puna tani kam bërë një videoklip edhe hajtë. Por angazhohem, jeta si baba ndryshë është mirë, mundohem që t'jemi mirë, të blej dhurata, të sjellëm mirë do njerë, edhe pse më bën me nerva shumë sepse është e vogël, po e ka shpirti shumë të mirë, dhe me thonë nuk e mendon keq, dua t'jetë lozonjare pak a shumë, pse jo, e meriton, është një, kështu që... Sa, të cila është mosha, fikë se vajzës? 4 e gjysë. 4 e gjysëm. Në 6 pusht i bën 5. Mm-hmm. Besoj që... 5, me 5 do të vim në 5. Me 5. Ka prirje? Duket që i pëlqen muzika të këndoj? Shumë. Une herën e fundit i bëra një prov, një test, do me thonë nga 3 notat të ndryshme i abona një ho, pasaj ho, ho, të gjitha i bëni. Do me thonë më qmendi. E do muzikën shumë, këndonë, do me thonë, nuk reagon, a, baba i këndon, thotë, mirë. Unë e këndoj më mirë, po bërinat,
Do me thonë është në garë me mua. Është shumë mirë. Nuk jetë pesfare, as pak. Jo. Kur këndoj keq më thot, Ashtu, për cilën për shembull, për cilën këngë, ose në cilin moment ka thënë? Kur këmbë shtëpi, do më thonë më ik zëri edhe unë tash, ç'o me, bo do njëherë më kujto do një këngë ashtu të këndoj. Ha, po ç'a këngë ja merr për shembull kur je në shtëpi? Cilës këngë? Ja, këndoj Lulen, për shembull, e kam një videoklip me Lule, ajo baladë është diçka shumë e lezetshme dhe këndoj, më shikon kështu. Mirë, më erët më mirë ishte. Do të thonë, po tani ç't më të më bot një juri, ku e di. Është shumë interesant. Herë ta shtyp butonin e herë nuk ta shtyp butonin. Si juri që. Ajo se dikush tjetër. Kur ishte e vogël, i këndoje, besoj? Cila ka qenë? Sa erdhi në botë, me këndim erdhi, do me thënë, gjithmonë e ka pas zërin ashtu fuqishme dhe... Jo, po them, a i ke kënduar ti, po them unë. A unë e mendova se ajo më ka kënduar. A i ke kënduar ti. Fati madh, kesh njëri nga prindrit këngëtar, të këndon, nuk di cila ka qenë kënga e preferuar, a i ke bërë, ke thurë vargje. Asaj? Po. Mendone e kam dediku do një këngë asaj, ose unë e kam kënduar kështu personalisht. Po edhe njërën edhe tjetërën, cila është? Po, tani besoj që... Jo, nuk dua të këndoj për tep, sepse po dua që këndon për unë. Do me thonë, ajo ta bënat që unë bëtë ta bëjt tani. Ndërko, në fillim... Jemi këtu? Jemi, patim një shkëputje, patim një këshu të vogël, sepse duke që natyrë ekspresive ti që... Edhe pse... Harova në fillim të themë. Do shprejmë kështu drejt që i malkum, do më thonë ky pandemi që në bëri kështu, nuk jam edhe shumë ratë, s'po leviz nga shpia, do më thonë e kam marrë dhe pajiset e studios, jam në shpia, kam vendosë këtu, me zemër jam besom në studio, do më thonë me të vërtet pres pak të qetësot kjo situatë që të vi sa më parë aty. Ju betom sepse nuk jam rahat pëse jam nga celulari, po dua që t'jem aty, desha që t'jem aty, po me të vërtet janë, numri është bë pak se kogja e madhe këtu, pra ndaj nuk desha që edhe juve... Të kuptoj shumë mirë, të kuptoj shumë mirë, Berkan, tani vetëm në cakto datën kur do vish në studio me këngën e re, për da promovuar ashtu si kundër ti kishe qef, e për të rikthyer në kënaqësinë e viteve që ke qënë në studio të Top Channel. Gjitha datat mija qofshin e juve, do me thonë, për ju, gjitha datat e keni... E kam fjallën kur e presim, pra, kur e presim këngën e re. Unë mendova si këshu si të vi në studio. Ta them tashin një datë do t'jetë dezinformat, mirë po jam, do më thëmë, kam fillu diçka, po s'dua të zgjatë shumë, të mërko, mendoj se, një muj e gjysëm, hajde maksimum 2 muaj, dhe me thëmë, do të kompletohet edhe me videoklip. E kam plan dhe duat bëjt diçka shumë ndryshe, si kur ato studiot e vjetra të Top Channelit, dhe Top Festit, kur isha. Ashtu të ndezaj skena, ashtu të ndezaj studio, unë me publikun, ashtu të... Sa më ka marrë mali, lëre tani. Lëre. Drejt e publiku, nuk dim sa do mund të ndimojmë për 2 muaj, por të pres në studio, Berkan, me realizimin e radhës. Me shumë dëshirë, do me thonë, me të vërtet edhe njerë do e cek, hapat e parat mija i kam bërë në Top Channel, do me thonë në Top Fest, ku ishte me të vërtet një Amerikë, pra po, FM nuk ishte shaka, jo, një bot tjetër, një frym tjetër, do shta... A i studio, a i televizion, ju gjithë stafi ishit që ma dhatat fuqin që më mirë të njifëm me karjerën, se qëfar është karjera dhe qëfar është muzika si artist. Do me thonë, momentin që në gjithësh në skenë. Dhe ajo më dha mu një shkak shumë të madhe, një frym shumë të madhe që unë jom sot këtu të them me një biografi të karjerës. Faleminderit Berkan, të dëshiroj gjithë të mirat dhe të presë në studio, të përshafoj. Faleminderit që ishim në këto minuta së bashko. Shumë faleminderit edhe unë juve dhe asgjë nuk kanë ndryshu nga atër, të qëndrofshi këshu, gjithmonë vazhdo një këshu, sepse tani do qaj pak se kam malë shumë.
ju dua maksimum nga zemra kështu. Faleminderit, faleminderit për qafime, edhe ne të duam shumë. Faleminderit. Shkojmë një herë në publicitet, diskutimi që na vjen nga Chiara Ferragni na bëri shumë të lumtur sot. Duhet ta pranojmë, pas publicitetit flasim.